Shtyhet gjyqja i bllokimit të projektit Velira në Durrës. Ndërkohë, kjo çështje po gjykohet në dy gjykata paralelisht, ajo administrative si dhe gjykata e shkallës së parë. Të dyja gjykatat patën vendosur pezullimin e punimeve në zonën A arkeologjike, vendime të cilat janë ende në fuqi. Në kushtet kur punimet janë bllokuar prej muajit shtator, Bashkia Durrës është drejtuar gjykatës së shkallës së parë që të vendos heqjen e vendimit të pezullimit për të hapur rrugë vazhdimit të punimeve. Sot në mesditë u zhvillua seanca gjyqësore për të shqyrtuar kërkesën e bashkisë. Kjo seancë u zhvillua me dyert të mbyllura. Gjyqtari i çështjes Petraj Curi vendosi shtyrjen e gjykimit për shkak se kërkoi kohë të studiojë më mirë relacionin e Ministrisë së Kulturës lidhur me këtë projekt i cili hap rrugë vazhdimit të punimeve si dhe dokumentave të organit të akuzës. Pas zhvillimit të seancës ambientalisti Sazan Guri deklaroi tendencën për të gjynjëzuar gjyqësorin nga ana e pushtetit ekzekutiv. Kjo është një situatë ku qeveria kërkon të gjynjëzoj gjyqësorin, por gjyqësori është duke mbrojtur dinjitetin e institucionit vet. Ndërsa avokati Mirela Jorgu theksoi se relacioni i Ministrisë së Kulturës është shumë i thatë, ajo insiston në kërkesën për bllokimin total të punimeve të projektit Velira. Ne si shoqëri civile insistojmë fort dhe themi që është e padrejtë që masa e sekuestrës preventive pa u shqyrtuar çështja në themel. Çështja në themel është çështja që nxjerr në pah gjithë punën ligjore, kush është fajtor, kush është nuk është fajtor, pse kjo vepër që është ngritur ose ky ndërtim është i palishëm dhe bie totalisht në zonë arkeologjike atë cilën e ka dëmtuar. Në bazë të vendimit të gjykatës së shkallës së parë, duket se do të orientohet edhe gjykata administrative në vendimin e saj po për këtë çështje.